Jo të gjithë thirrën në shtëpi. Çfarë pas ka shok mush bajnë i lul bashën, a? Po po çfarë po thua? S'po them çfarë çlidhje ka. Ky është kombare duke marrë shkolla thonë me lulin. Po çlidhje ka marrë, s'po them. Ky vjen që të bëjnë aleancë me individë të veçantë, cilët kanë dosje gjykatë jo, për shqiptarë. Jo, aleancë, s'po them aleancë, por aleancë. Po çfarë që përveç Ramës ka aleancë bashën? Patjetër mo ka kanë deklaratat e tyre. Po patjetër që e kanë. Siç kanë pas aleancë Berishën, po nuk është po ndos thua apo jo. Po patjetër që kanë, ata kanë deklaratat. Po mirë, ja kur të vi, të shkosh deklaratat dhe të ta shikosh. Dakor, të presim deklaratën e Escobarit dhe të shikojmë. 30 vjet shumë deklarata. Dakor. Po mirë, Amerika është një katund ande nga operativat edhe hajde flasim. Jo, Amerika ka bërë ty. Çiko? Ë? Amerika ka bërë ty që të gjykosh për reformën drejtësi. Po, pra unë thash që kemi di për reformën drejtësi. Që të votosh për tant varani njëri i vitit. O zotri, po ta dash. Ta dash mendimin tim për. Ta dash mendimin tim për reformën drejtësi. Ça ti jap më? Ta dash mendimin tim për reformën drejtësi. Jo, ka vërejtë edhe për gente numër, për reformën. Po çfarë? Se ka votuar 27 vetë ngus lumin e shoqërisë shqiptare. Po çfarë? Ne ka votuar kjo me këtë që thash unë, nëse se kuptoj. Çfarë lidhje ka? Po se Amerika kërkon stabilitet, unë jam pritëndëtor për demokraci. Ah, mirë, dakor. Po ça? Do të thënë Amerika po shkatron demokracinë në Shqipëri. Jo, stabilitetin e demokracisë janë dy gjëra të jo, jo, më përgjigj pyetjes. Do të thënë Amerika po shkatron demokracinë në Shqipëri. Po nëse shkon dhe takon një hajdut zyrë dhe i thotë luftoni korrupsionin, për mua është e pabesueshme. Po shkatron demokracinë në Shqipëri. Është e pabesueshme. Ah, mirë, dakor. Nëse vjen dhe kërkon Ben Ahmetet të fusit korrupturit burg, për mua tallë. Dakor. Nëse thotë që është njeriu i vitit, një oficer sigurimi tallë. Nëse thotë që vetimu të bën Luan Daci, një me 5 për shkollë që sot përkërkon largimin e tij tallë. Qartë, qartë, qartë. Nëse ja beson pranvera asaj të sanxhaktarit, vazhdon as sanxhaktarit të cit tallë. Unë nuk jam se vetë mund të jesh se vetë më ke frikë për i vizë. Shem i lojë. O mori ze kuptoj. Frika dhe servilit me lind me gjeni. Po ta kuptoj shumë mirë, po ta kuptoj ti. Çfarë po thua, çfarë po thua? Unë po them te një më thon 30 vjet këtu. Çfarë ka këto me këto që po them unë? Zoti, Amerika nuk është krijuesi këtu, nuk është Zoti.